الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Dejoni që në emër të drejtorit të drejtësës mesme Radin e Prishtinë, zotëri Jakub Qenov, i interesante nga mund vërë, në emër të stafit të medresesës mesme Radin e Prishtinë, në emër të personelit dhe stafit edukativ arsimor, dhe në veçan tipe, në emër të nëzonsave të medresesës mesme Radin e Prishtinë, që uroj mirë se ardje dhe mirë se keni ardhe. Falemderit shumë, me pjesmarin e ju, na veç jemi të nderu. Për kohën që keni nda, për respektin që keni tregur ndaj neve, për mundin që keni tregur, ne lusim Zotin që ai që shpërblejmë të mirë atë tjetë. Nderuari kryetari parlamentit, Zotri Kadri Veseli, me bashkëshorte, nderuari minister Rani Smajnë me bashkëshorte, nderuari qëtëtari i kryetarit bashkëshorte, ndëruar, apo i ndëruar dhe shumë i respektuar veprimtari që është kompare dhe Selatin Novoseva, stafi i medreses, bashkëpunëtor të mi, kjo në zëndës të dashur të respektuar dhe ndëruar dhe qëndi. Lejoni që në emër të bashkësisë islame të Republikës të Kosovës, edhe njëherë të uroj muajin e shenjtë bekuar të Ramazanit, agjërimin, adhurimet që i bëjmë në shenjtë respekt dhe nderin dhe i kryusit të qiptot, duke lutër atë që të na këtë pranuar të gjitha këto adhurimet që i bëjmë. Zotri kryetar, jemi në medrese, medresen e mesme Alauddin të në Prishtinë. Jeni një një vatër të arsimit, të dijes, të kulturës. Jeni në një kështjel të pathyër, të cila gjatë dekadave të regoj vërtet së është e pathyshme duke dhe një kontribut karshi të gjitha fortunave që vini në drejtim të saj nga okupatori i atëhershëm sërb. Qëndroj e pathyër nga se e kishtë të qartë vizionit, e kishtë të qartë rrugën, drejtimin se ka duhet hecër, ndaj asë njëherë nuk pati asë më të vogli dëshim. Të gjithë e kishim një mendje, se të gjithë duhet bëjmë një qka për liri, të gjithë duhet dhe në kontribut për një ditë më të mirë të dhëndë i tonë. Taj ta në zënës, ta imam, ta bashkëpunëtor të mi, që ishin atëherë në medrese gjatë luftës, mërë për tash që jemi kryesinë e bashkësisë islame të Republikës e Kosovës, nuk hezituan asnjëherë, të dhanë si shta dhe vajza, zënësja jonë këto, dhanë më të shtrejten, dhanë jetën e tyre. Kujtohet, zotëri kryetari, isha drejtori me dërësës, vitin 98, ka fundi, këtu erdha dhe për e takoj një zënë doli nga këtë erë. Ishte nga shtimë. Thash, ku je ka shumë? Pja harroj jamën se ka pas kara dëshmorë në kupi. Arben. Dhe, pa, do të shkojti bashkëngjitë në më qytesë.
e mora qapova dhe u nis. U nis për të mos e parë më kur. U nis, mirë po merë pjesë jashtëzakonisht fuqishëm në shtetin e ri të Kosovës, fuqizimin, sigurimin e këtij shteti, ka se pikat e gjakut e ti, sigurisht, janë në mesin atyre pikave të shumëta të cilat po e ndërtojnë, po e bëjnë, edhe më të fuqishëm shtetin tonë. E lusim Zotin Gjeleshano që ata ti këtë shpërbjër me të mirë të ti dhe pa pikë të shimi poshë. Zotin në Kur'an në pëzë. Dhe kur më stani para ta të cilët vinë të shmojë shëhit. Në rrugën e Zotin, është djala duke mbrojt fenë, vatanin, pragun e derës, shtëpin, familjen, nderin, kombin, sa ta janë të vdekë. Jo, ata janë të gjallë, ata në vazhdimësi furnizohen dhe janë të kënaqur me begati që ka përgatitur i madhi Zot. Ndaj të gjithë ata, Zoti Kryetar, janë të kënaqur me veprat e tyre që kanë bërë në këtë jetë, sepse ata të shpërblehen me xhenetin e Firdevs. Të gjithë e dimë, se së është diçka të re që unë po e them, por kur njeriu vdes, dhe shkon në botën tjetër, dhe përjeton të mirat begatit e xhenetit, as kush nuk pranon të kthehet edhe njëherë në këtë jetë. Kush dal nga xheneti? Vetëm dëshmori, shahiti, dëshiron të kthehet edhe njëherë në këtë jetë. Ja dini pse? Për të vdekur edhe njëherë shahit. Ndaj, kjo është madhëria e kësaj shkollës, dhe ne dhe Zotni Kryetar, ju e dini sigurisht, ju atëherë keni vepruar në ilegalitet ato vite, por prej vitit 89 deri në vitin 99, në këtë medrese janë mbajtur 1230 tubime të karaktereve të ndryshme, që kanë pas një qëllim të vetë, qëllimin e qirimit vendit. Protagonist që pëthon tash, apo pjesëmarrës aktiv i shumë këtyre tubimeve, ka qenë edhe zotë Nesi Latino Vesela, i cili ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm këtu, ku edhe sot në nderoj me rastin e promovimit të veprës sonë pushtuar me dreses me fjallin e ti që e tha para në zënës për kisaj shkollet. Pa ta që të marrë më shumë nga koha, ju falenderit që keni ardhë dhe sante të këtu dhe kemi kërë një iftar bashkë me këta në zënës. Para në zënës, unë nuk bëjnë lajka dhe së mërzitën për kërkuar në ti në gjithë dhe. Dhe absolutisht, por të shërën në zënës dhe të thëmë, aje që është, atë duhet ta themi ne. Kryetari Veseli ku do që gjendë, në shpar do mesin që gjendët, me të resen e ka gjithëherë para vetës, gjithëherë ju shëtë. Ashtë të vërtet që u mërë shembu bardimësi. Ndaj, ju falem dhe, Allah unë ndihë modë, edhe në ta, falem dhe. E mërë gjithëve, falem dhe, shumë i ndërruar e përti, falenderoj shumë që më shtoj rastin si kryetari i Kuvendit Republikës Kosovës, e ju falenderu ju edhe Bashkësinë Islame për gjithë kontributin, angazhimin, për pushtimin, për lirinë e Kosovës, shtetin e Kosovës, shëndërtimin e Kosovës. Duhet i përshëndes ju e veçan në tresantët, në zënësët dhe në zënësit, cilët në fakt janë shambull, shambull i sielës për pushtimit. Efti, nuk e di, dhe jam shumë i sigur këtë qëfar të da potencoj tash. A ka në Republikën e Kosovës, shko, përveç Universitetit Prishtinës, si ka dhanë më shumë heronë kjeris, sësa me drejsa e ju e Alaudin. 37 jenë, 37 burra Kosovës, 37 heronë kjeris Kosovës. Do tëpë, kjo nuk ka mujtë me ndohë, rasisht. Kjo nuk ka ardhur rasisht. Ka pas një primim, një zhvillim këtyre herojnëve të lirisë, që dhe të nërë dhe pikrështu ju falenderu, saj me të rejse, edhe këtyre profesorve shumëse për këtyre cilët janë edhe të tani prezent. Ta, nuk mundesh me pas besim Zot pa qenë atë të tarë. Po dhe atë të arë nuk mund është me qenë pa pas besim Zotë. E më ty dy elemente, cilat i ka zhvillu, i ka ndërtu, dhe i mba në dhe sot,
në rëtanat i rrisë, Bedrezi Ali Audin dhe vështia i unë islame. Jemi krenatë si shtetë, dhe vetë fakti se kemi kaluar edhe sfida cilat në kanë qitë lita. Kemi kaluar zbashku, edhe zbashku kemi dalë më atë fortë. Kosova e unë e përbashkë, me është krenare për besimin e vetë që e kanë Zotë. Për besimin tek Allahu, si vështi islame. Por nuk i, si komunitet si jemi, por edhe nuk i pyjmë asë në tjetë. Kemi edhe vlazër tonë si i kemi katolik, por nuk i pyjmë asë një besim tjetër, asë ortodoks, asë një besim tjetër. Shtu edhe do të vazhdojmë bashkarisht për arsye se aqmative, ky objekt, mëftu ju e përmendi, nuk ka objekt pashtu, si institucion publik, se edhe kjo institucion publik, si ka dha kontributin mas shumë të atërën, ku njerëzit do shtë a jo frihu më të bu. Binë nimi takime i përmendi vetëm kryetari bashkësi sistemi. Për nëzanca të shmirë me edhi, më ka dha dhe një fakt, me atësa ti, ja ku e ka mëftim, po dhe partia shqiptare dhe më kristiane, e ka filluar fillesa të tërë me treze, alaunin, pikrishtë të, dhe të kjo ka qenë zemërqërsia e bashkësis islame, edhe në mjëftiju të atërshëm, po edhe në mjëftiju të anishëm, se mos nga bosha në atë kohë ka qenë pikrisht drejtoj me drejzës. Dhe të thotë, është një edukim, një vazhdimësi e cila është në bajtu, e cila në bajtër me besim të Zotit, edhe është bajtër me besim pashtu të adleju dhe të shteti. Dhe të vazhdojnë kështë bashkarisht, shteti është i joni cilve, shteti mas shumë të ju takon një me dresan. Shtu që duke ndërtuar besimin, me dresan, po flasë ku flasë me dresan, flasë për gjeneratën, për gjithësi shtuji, se ju do të anbani barën e zhvillimit, transformimit, modernizimit, uqizimit shtetit tonë, pa varu e sëvran me një koncept i cili është përëndimor, me një koncept i cili është tërësisht evropiano me shtetet e bashkurat Amerikës dhe me krenarin që e kemi në besimin, cilën e kemi besimin islam. Ska asë kusht mund nga kryoj i period besimin tonë që e kemi tek Zotin. Rëqë asë kusht mund nga kryon i period për identitetin tonë që e kemi përëndimor dhe evropian për fakti se jemi dër popujt, dër kombet më të vjetra këtu në këtë kontinent. E kjo është kontinenti pashtu edhe ma i vjetër. Une falenderoj mëftin, i falenderoj shumë e profesorë, edhe një dhe në kohë pasi jemi në muaj në shenjë të Ramazanit, Zotë ja u shpërblev gjitha tyre, që të besojnë dhe në parë në Zotë, që agjerojnë me besimin të Zotë, jo se hinë gjina, po me besimin e malë të Zotë, se aty o pastërtia me e malë edhe mendojnë qdo sekundë, mendojnë për vendin e vetë, mendojnë për besimin e vetë cilën e kanë dhe Zotë. Ka në të besimë. Më shumë bukurim për ti takimi, ne i këtonë zënësën tonë Aurora Aliu me poezim vaj për Prishtinën. Falenderoj bashkësin islame të Kosovës, falenderoj medrezen, falenderoj miftin. Ta janë shehidët e rajnë të Kosovës, unë do të mbaj me krinari në kuvendin e Republikës Kosovës, të shohin të gjithë. Libri që promovuam sot me ndresej, me ndresej Laudej në Prishtinës, që është e 5 vjetë në shërbim të arsimit petar dhe komtar. Dhe këte kemi vratë. Në këta jonë ju, një ekzemplar, shoqe e juaj, mirë po edhe zotin i listë i bashkë në bashkërë. Këtë një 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 një